Kujdesi veçantë për fëmijët e veçantë, kështu titulloi aktiviteti organizuar këtë premte nga Njësia Vendore Kujdesi Shëndetësor Shkodër në bashkëpunim me drejtorinë rajonale të operatorit të shërbimeve të kujdesit shëndetësor Shkodër. Është një diskutim që do të vijoj me pjesëmarrjen e gjithëve, që neve të kemi diçka konkrete, të kemi një plan veprimi dhe mos të ngjeri thjesht në letra dhe në diskutime. Kjo është vetëm fillimi, në vazhdimësi do kemi trojezat të tjera me ekspert të fushës, ku do kemi edhe një përfshirje më të madhe për sa i përket dhe sektorëve të tjerë. Realisht janë ngrit shpesh herë trojeza, janë ngrit shpesh herë diskutime, por të gjitha kanë ngel në nivelin e një nisme dhe asnjëra nga ato nuk është finalizu aty ku duhet ishte edhe niveli i fëmijëve me aftësi të veçanta dhe nevoja të veçanta. Urojmë që këtë jetë vetëm fillimi dhe do të bëjmë pa mundurin që këtë jetë vetëm fillimi. Njemi këtu sot edhe si pjesë e drejtorisë rajonale të operatorit Shkodër, por edhe pa tjetër që prezenca jam e këtu lidhet shumë gusht për shkak të profesionit edhe viteve të shumta, të cilat unë ja kam dediku në një farë mënyre të gjithë fëmijëve të cilat kanë aftësi kufizume dhe nevojat veçanta. Në takim u theksua rëndësia që i duhet kushtuar kësaj shtresë të shoqërisë.